Një element tjetër që tregon zhvillimin ekonomik ose rënën ekonomike është niveli i papunësisë. Kryeministri Rama deklaroi që kemi realizuar 30.000 vende të reja pune. Ashtë vërtet kjo? Absolutisht nuk e besoj si shifra te, sepse që të realizosh 30.000 vende të reja pune, duhet që të thuash që ku janë, në cilin sferë të ekonomisë janë këto, në cilin industri. Ne sa po folëm që thamë që s'ka asë një investim, nuk ka asë një investim në asë në infrastrukturë, asë në objekte të tjera të madhore, të cilat thithin fuqi punëtore. Ku janë punësuar këta 30? Po, ata janë punësuar sepse u liruan nga puna 30.000 demokrat dhe u futën në punë 30.000 socialistë dhe janë punësuar ishtazi. Ajo besohet, po përveç asaj argumenti nuk ka sens ekonomik. Dhe ndërkohë dhe ishtoj që 9.000 për tyre janë punësuar nga zyrat e punës. Zyrat e punë e ka pasur, Ajo zyrave të punës është më tepër një propagandë e qeverisë e cila në vend që të dërgoje rezume tek Partia Socialiste që ishte një gafë e tmerrshme për të çuar rezumes partisë që partia do të punësoj. Këto zyrat e punës prapë në kush janë punësuar në zyrat e punës, janë punësuar freshistët dhe janë punësuar militantët e Partisë Socialiste, të cilët në një mënyrë apo tjetër manipulojnë marrin kredi për punësime të cilat nuk kanë të bëjnë fare, po them me atë çfarë shteti ka për qëllim. Dhe unë mendoj që nuk është detyra e shtetit një herë të gjej punë personave të cilët kërkojnë punë. Duhet ta lëmë sepse deklaratat e kryeministrit ishin që do të siguroj 300.000 vende pune për 4 vjet, duke shumë fishuar me sa koston një vend pune, duhet kesh më shumë se sa rritja ekonomika e Kinës në përqindje, 1.11%. Po jo vetëm aq, por problemi është që nuk është një shifër e pamundur në kushtet e Shqipërisë, një vend në zhvillim me kapacitete akoma të pashfrytzuara, por problemi është që kryeministri nuk ka një program të qartë në kokën e tij se si do ti ku do investohen, ku do punësohen këta njerëz, në cilën fush, në energjetik, në shtrimin e rrugëve, në berin e pjesëve të ndryshme të makinave të këmbimit, sepse soli Chryslerin apo soli Fordin në Shqipëri dhe po hapin fabrikë të mëdha. Domthonë ku janë të punësuar këta njerëz? Me përjashtim të shërbimeve artizanale, siç janë restorantet dhe fasonët deri diku, edhe ato janë private, s'ka të bëj fare. Një nga drejtimet e zhvillimit të ekonomisë në zonën tonë, në zonën ku ndodhet Shqipëria, është dhe turizmi midis Greqisë, Italisë. Shqipëria edhe vitin e kaluar dhe këtë vit, por radhitet ndër vendet kryesore si më të pa eksploruara dhe të krijojnë mundësi për duke pasur parasysh dhe tarifat e ulta për zhvillimin e një turizmi kryesisht aty turizmit jo masiv, po turizmit disi të aventurës, si thua. Apo vepron drejt qeveria në këtë fushë? Qeveria ka shumë pak në detyrë për t'i veshur suksesin apo mos suksesin në fushën e turizmit. Bardhia që është bërë me bregdetin shqiptar dhe me vendet turistike të cilat janë të panumërta në Shqipëri, qysh nga bregdeti dhe qysh nga zona veriore, Thethi dhe gjithë ato perlat e tjera që kemi, lurat e tjera. Problemi është që në këtë drejtim, i dashur Rafael, kemi konkurencë të madhe, kemi Greqinë ngjitur, që në qo se ke qenë në Shqipëri të shikot e fundit, ose dhe në Greqia ose në Itali, do të shikosh që nivelli çmimeve nuk është shumë i ullët në Shqipëri se sa në Greqi. Çmimet po thuaj se janë të krahasueshme, dhe ti si qytetar, ose si turist, në qo se do të shkosh të shpenzosh 2 javë pushime atje, duke lenë patriotizmin më njanë, që neve kemi qef të shkojmë në vendin tonë, por në qofë se do ishe një Amerikanë, ose do ishe dikush që ke shkuar njërë dhe ke parë atë cilësin shumë të dobët, qysh nga hotelet dhe papasërtin që karakterizon zonën turistike, plus çmimet janë të kripur, unë nuk mendoj që është një ndjellse e turizmit dhe një diçka që tërheqë si magnet turistët. Të thash, kemi konkurencë, bota ka evoluar, bota nuk është marë bota që ka qenë, është një bot globale dhe nuk ka nevoj për viza dhe për restriksionet të tjera, kështu që në qofë se dikush do të ketë të shkojnë 2 javë me pushime, pëse mos shkojnë në Turqi, pëse mos shkojnë në Greqi, pëse mos shkojnë në Zvicër, ose një vend tjetër. Thjesht për aventurë për të parë një vend tjetër të ishë Evropës lindore, po ata janë shumë pak, ata janë shumë pak për të pasur një klim dhe një sezon të suksesshëm turizmi. Nuk mund ta mbështesësh, mendoj unë, vetëm tek ta që ti propagandosh, siç ka bërë dhe reklam qeveria, që ka vende, dhe unë mendoj që është diçka e zgjuar që ti thua, që shikoj se ka vende të paprekura,
botuam duket në New York Times, CNN bëri një reklam të tillë. Nuk është ide e keqe, por problemi qëndron që kur këta njerëz vinë dhe ti si e gati, qysh duke filluar qysh nga aeroporti Nën Tereza, kur kam shkuar tashti këtë vit, ishte një sportel i hapur nga 4 sportele dhe kemi ndarë një orë në radhë që të na kontrollonte polici pasaportat. Sepse në orën 5 i vati avioni, 3 policë të tjerë kishin ikur dhe ishte një sportel i hapur. Dhe në shtetasit huaj dhe shqiptarët, që normalisht atje kanë ata kanë dy të ndarë, u detyruam të shkonin në një sportel dhe u vonuam, kupton, për mua s'kisha rrugë tjetër se un kisha vatur me qef dhe doria, por mendoj një të huaj që shkon atje a do të rinte ai të priste në ato kushte një orë në radhë, ose ne nuk presim në aeroportet e tjera të botës, po për qëllime të ndryshme. Un do të vlerësoja çdo qeveri në Shqipëri që do të realizonte një gjë kryesore, pastërtinë e ambientit. Ju e përmendët në fjalën tuaj që një nga ato metat, edhe besoj krijimi i klimës ose krijimi i mentalitetit, krijimi nuk e di me çfarë do lloj masash që njerëzit të druhen, po ta shqiptar që hedhin diçka në Shqipëri pa kur janë këtu në Amerikë ose kur janë në Evropë, nuk e kryen një veprim të tillë. A është kjo e mundshme? Neve, duke qenë që jemi një popull historikisht i varfër, dhe tejt i varfër, kemi pasur dhe kemi akoma probleme me mënyrën se si sillemi ndaj mbeturinave. Dhe ndaj ambientit, mënyra, neve nuk kemi respekt për ambientin që në rrethon. Në përgjithësi, nuk po them të gjithë, por mënyra se si, do më po të shikosh mënyrën që nga hedhin e plerave, për shembull, nuk është e pazakon në Shqipëri që të jesh të kalosh poshtë një pallati, të jetë ajo e plerave, kazani plerave atje, dhe të shikosh dikja nga kati tret që hedh qesën nga kati tret dhe hedh, në qoftë se do bënte kosh, do vjen kazane e plerave, po sa shumë bie aty anash dhe shpërndajnë të gjitha ato. Është e papranueshme, e paparë në vendet e botës. Ose të jap një shembull tjetër që domethënë do marr kohë që të ndryshojë. Kjo s'ka shumë të bëjë me qeverinë, sa ka të bëjë me politika, me mentalitetin, ndryshim mentalitet. Duhet një diçka që unë nuk jam mjaft tash ta them të plot, po të them fenomenin më fal për shpërndajnë të përshtytjes në tokë. Po të shkosh në Shqipëri, të shikosh me që ka dhe shumë këmësor, është një badërdi e vërtet, që të shikosh njerëzit të kalosh, duke kaluar ngjitur me atë dhe pështyn tokë pa të keqen fare më të madhe. Ose edhe kur isha këtë radhë, një diçka tjetër që më bëri dhe për të qeshur, shikoj disa zonja me qenë në dorë, lartë e poshtë shkonin në bulevard. Tash jemi, kupton, jetojmë në Amerikë që kote, nuk na bën shumë përshtypje që qenë të jenë në shtëpi. Megjithatë në kushtet që të cilat ka Shqipëria, nuk mendoj që, do më thënë, është një diçka anakronike, ose jo anakronike, po diçka që nuk shkon, nuk përputhet, pse? Po, sa po bëja muhabet me shokun tim duke për këtë muhabetin e qenëve, dhe duke e cunë në bulevard, kur një qenë që kisha një zojnë, me falë për shprejnë ndy në bulevard. Normalisht, po ta shikosh këtu, ata kanë marrin me vete një qese, marrin e mbërë, ajo ase beri, mbaroj qeni punën, e të roj që i këmë tutje. A është mes trotuarit. Do më të të shkosh të rotu, të më të shkelësh. Kjo është divergenca. Sinjerisht, po është dhe qenit. Do më thënë, zonja që mori qenin është financiarisht stabil dhe ka mundësi i të amarë, por të ashtë shartë si mund të afusësh në koka saj zonja që atë që bën qenit duhet të amledhësh sepse s'ka më borë shumë që vim braba të e të shkel. Me gjitha të kjo nuk është punë, si kurse thamë, drejt për drejt e qeveris, po është fryma që duhet kryohet dhe nuk besoj që ka kryuar një qeveri e më parë. Jo, absolutisht, jo. Kjo është me presë. Në të kemi një element tjetër që ka të bëjë naturisht edhe me problemet ekonomike, po ka të bëjë dhe me sigurinë e njerëzve, është situata e rendit. Ne folëm për punën shumë të mirë që bërë policia me ndërhyrje e sajnë Lazarat, por a është vetëm Lazarati, a mjafton me kaj, se pikërisht në bas triumfiratit të Lazaratit ndodhi fatkesisht dhe vrasja e një biznesmeni, zotit Santo, edhe sot ende nuk ka asnjë indic për. Problemi i sigurisë është një nga përmendimit tim nga dështimet më madhore të kësaj qeverie bashkë me ekonominë dhe marrjen e borxhit, që janë të lidhur me njëra tjetrën. Çfarë dua të them me këtë për klimën e konfliktit? Do t'jap një shembull. Ditën e parë kryeministri që u inaugurua në parlament dhe mbajti fjalimin e parë në parlament, gjatë fjalës së tij domun dikush nga opozita po më ngacmonte me drejt pa drejt, domethënë dhe ata punët gabimit tyre lere, është ditë e parë lere të mbaj fjalimet të ikë dhe pasaj filloi opozitën.
jo, suerdi mira filloni për nga smonin, a ju e natos, edhe ka qenë shprej mish ka thënë, nuk e kini para akoma që kam për të bërë. Dishka e tilë, do më thënë, s'kini par gjë akoma, këtu ishte, ta mamë fjallam duket, s'kini par gjë akoma. Dhe kur kryeministri që sa po vjen ditën e parë, dhe jep atë mesazh, që shikoj, do ajo është kërcënim ndaj opozitës, dhe plus filluan ruspat, filluan prishjet e atyre të ashtu quajtërve ndërtime pa leje, që në 99% të rasteve shënjuan pjestarët e ish pozitës e djeshme dhe tashmë në opozit, këto ndërtime ishin kryesisht të atyre që ishin qeverisje, kjo nuk jep një mesazh të mirë dhe për rendin, sepse ato resurse, ato para që prisha atje, mundet që të ishin angazhuar në drejtim të plus që ndryshimet e polici, ndryshimet e strukturave të më njëshme, thjesht mjafton që ata ishin tropojanti zënsoj me tepelenas. Kupton, ata kanë një eksperiencë shumë të gjatë, ata ishin trajnuar, ishin shpenzuar shumë para për trajnuar strukturat e policisë ta tesh me tasaj qeverie, që normalisht duhet jetë apolitike, s'ka punë fare se kush është pushtet, policia është polici, ndrojnë pushtetit, letë ndrojnë, policia mund ndrojnë drejtusi përgjithshëm, por nuk mundet që të vesh shetë polici derit poshtë të këtë polici thjeshtë. Edhe një element tjetër që lidhët me anën ekonomike, aksioni fundi marëzis, marëzia s'ka marë fund, besoj, me punën e përdorimit policis për detyra që si takojnë e sa. Në aspektin ekonomik, ju e kini fjallën për shtetë rëthimi që u be të ashtu kjurat e revelora të fatër apo kazinove. Ajo ishte një, përmendimin tim, ishte një shpreje e gabuar, e shpreje së forcës së shtetit, e cila nga ana tjetër prodhon akoma reakcion nga grupet të ndryshme që jo se duhet shfaqsojnë, sa përta dajnë kriminel, nuk mundet asë njerë të përgjigjesh, por qeveria në qëfar të regojme atë, mori 6.000 policë, brenda një dite dhe i rethoj të gjitha lojët e fatit, me kordon, i mbylli dhe tha, deri i verifikim të licencave të tyre, nuk... Dhe qëfar rezultoj? Rezultoj një fiasko, sepse ato sot janë të gjitha të apura, dhe... Qëllimi për të cilin ato mbyllën e shumë i dyshimt, plus që sa pare u argjuan për ata 6.000 policë, ato resurse mund të ishin përdorur në drejtim në një drejtim tjetër, do më thënë, sa orë 6.000 policë shumëzojme nga 5 orë, shumëzojme nga sa marinë orë, janë resurse që vinë nga shteti. Aqë më tepër që u be qysh javët e para, 2-3 javët e para që erdhe në pushtet. Sikur ajo ishte problemi më rëndësishëm dhe më kardinal që kishte Shqipëria që ishi lojët e fatit. Po, ajo është shqetësim sepse ishin në çdo vend, por është më shqetësuese për mua që të përdorësh gjithë propagandë dhe ti marrë 6.000 policë dhe të bësh një shtet rrethim si në kohën sikur ishte po vendosej diktatura fashiste dhe pastaj mbas 2-3 muajsh ato të hapen të gjitha. Kjo të le shumë për të dëshiruar dhe vën pikpyetje qëllimin e vërtet të qeverisë në lidhje me to. Dhe po të them edhe një herë që po të shkosh sot në Tiranë, i ketë të gjithë ato siç ishin, ketë të gjithë ato hapur. Dalemi tek roli i opozitës, edhe kjo besoj është pyetja e fundit. Apo vepron opozita drejt që nuk shkon në parlament, me pavarësisht problemeve që kanë dalë, pavarësisht inkriminimit të elementeve të caktuar, mos përfilljes së saj, fakti që nuk është prezente kur meren, po meren vendime edhe për ndarën teritoriale, edhe për ligjin për policin, dhe opozita nuk është? Vajtja opozitës parlament është një diçka që debatohet, do më ka debate pro dhe kune nga dyja kratë. Më mendoj që opozita duhet jetë në parlament me gjitha të kur shikon që një deputet dhunohet dhe rihet në mënyrë barbare në parlament nga dy të akuzuar, të inkriminuar, që ka faktet që njëri nga ta ka qenë i dënuar, është një veprim që kryeministri duhet të ndihet i turpëruar. Kupton që të ndodhin këto gjëra. Dhe opozita nuk i ka numrat, kupton, mënyra se si ka vepruar parlamenti deri më sot, është aty opozita sesht, ata kanë një majorancë, super majorancë, ashtu quhet me 84 vota që mund të kalojnë çdo ligj të cilin ata dëshirojnë. Sidoqoftë, në drejtim të opozitës, përveç këtij aspektit parlamentar, unë mendoj që opozita e sotme akoma nuk e ka kuptuar se pse iku nga pushteti. Dhe opozita e sotme po përpiqet që të vijë në pushtet dhe pa pasur një ide, pa mësuar nga gabimet që pse iku nga pushteti. Edhe po përdor disa metoda që përdori
që përdorën socialistët kur ishin në opozitë. E cila për mendimin tim është jo e drejtë, sepse në fund të fundit populli ka votuar atje që të përplasësh me ide në parlament dhe jo me këto akte të cilat kupton në fund të fundit është përgjegjësia e tyre. Sot që ata janë në pushtet dhe akoma s'kan bërë një analizë të thellë dhe koezive sepse ata opozita ikun nga pushteti. Shiko, kur erdhi puna e armëve kimike, se duhet të kaloj këtë, opozita, për mendimin tim, për shembull, reagimi i opozitës në armët kimike që i drejtë, por kjo ishte një dështim i madh i kryeministrit në mënyrën se si ai e manaxhoi procesin problemin e armëve kimike, që prap ka shumë pro dhe kundër, sidoqoftë unë mendoj që Shqipëria humbi shumë në gjithat proces, edhe që su be dhe po të ishte berë. Do më thënë, ishte një proces që u manaxhua shumë keq, dhe opozita, dhe po të ishte një opozit tjetër, po të ishte populli, kishte besim të opozit, kryeministri kishte ikur atë ditë. Problemi ishte që populli nuk ka besim të kjo opozit që është. Kjo opozit, si është ka ta ndisur sot, nuk ngjall ndonjë shpresë që të heqim ramën dhe të vëm kë. Kuptojnë cilët do të ashtu, nuk duan ata njerës që ishin, ishë bëro politike që kishë kërëvar Sali Berisha, për mos përmendur emra, që nga Ministri i Financave, që arkitekti mi mathi gjithë sukseseve si në kohën e Adil Qarçanit, e deri tek Ministrat e Arsimit me ato kioska që janë hapur për arsimin. Kështu që, kuptojnë, populli është zen, populli shketë është zen mi disë dy shkëmbive të mëdhenjë, të cilët të mbajnë pozitat e tyre për benefitet e tyre dhe për bargun e tyre, dhe nga do që të kthejt nuk ka një alternativë të tretë e cila do të ishte e besushme. Populli sot nuk ka alternativë tjetër, ka vetëm dy krahë të këqija, dy krahë të inkriminuara, dy krahë hajdut të pasurive të popullit, të cilët bëjnë sikur zire me njëri tjetrin, por në fund të fundit mbrojnë ato interesat e tyre dhe kërkojnë të zgjatin jetën e dy krahë me pushtet, që nuk është jashtë realitetit të thuash që është një oligarki, por oligarki me dy koka, një që është PD-ja dhe një që është PS-ja dhe të tjerë vërtitën midis. Atëherë në këtë mes, ne si diaspor, çfarë mund të bëjmë? Ju pa ca kohë është botuat një shkrim pikërisht për 300 ditët e qeverisë, a duke parë nga lartë ne shohim më ftohtë se sa shqiptarët që jetojnë në Shqipëri situatën, siç po analizoni edhe këtu. Mendoni që ka një vend për diasporën për të luajtur sa do pak, për të ndryshuar sa do pak, për të... Diaspora mund të luajë një rol më të fuqishëm, jo vetëm përmjet shkrimeve, që fatkeqësisht ata nuk duan t'ja dinë nga shkrimet tona, por diaspora mundet, fatkeqësisht është e ndarë në pro dhe në kundër. Do më thënë është vështirë të gjesh kokat të ftohta që analizojnë në mënyrë objektive se cilat janë të mirat dhe të këqija të një qeverisje apo të pushtetit. Diaspora mund të bëjë më shumë në drejtim, në qoftë se do të ishte një vërtet një diaspora koezive dhe bashkuar, mundet edhe të lobonte dhe të rikthe vëmendjen kongresmenëve dhe të zgjedhurve që kemi ne në vendet ku jetojmë, ose në përmjet lobijeve, në përmjet organizatave që kemi si që është Vatra, apo Këshilli Kombëtar Shqiptar o Amerikan, apo të tjera, që ta ngrem zërë me deklaratat të ndryshme, me që të sillin në vëmendjen e opinionit publik, botëror, apo dhe të opinionit në Shqipëri, të ambasadave të ndryshme, të akredituara, ato problemet realet të cilat janë pa partishmëri dhe pa i parë, asme syzet e erta dhe pa i parë asme, por janë, këto janë probleme madhore, këptojnë probleme madhore, që të jesh në qeverisje për një vit dhe të mos kesh një plan konkret se qëfar, e pare njërë që s'ke bërë asë një investim dhe e dyta s'ke asë një plan se qëfar do besh në vitet e ardhshme, kjo është për mendimin tim është e pa besushme, kuptojnë, atëre si mund mos e ngresh zarin ti si diaspor, ose cili është, sepse nuk ka besim diaspora të vetë të investoj, ka biznesmen mjë të fuqishëm të cilët mundet që të thithin investimet të ndryshme në Shqipëri, por me klimën që është krijuar, klimën e sigurisë në vend dhe klimët në taksat dhe mungesën e një plani konkret nga qeveria, kjo nuk në mon. Pra, do më thënë si diasporën e mund të bëjmë tepër, për si do qoftë mënyra se si janë konsoliduar ato politika në Shqipëri, është e vështirë që ata të janë. Nuk jam optimist, unë jam optimist nga natyra, por në kur shikoj qarë po bëjmë në Shqipëri sot, mënyra se si politika po trajton vendin dhe elektoratin, është shumë pesimiste. Zotin Evroz, ju faleminderit. Ju faleminderit për analizën e gjërët gjatë disa aspekteve të 300 ditë të ekonomisë.
të shpresojmë që mos kemi pesimizëm për të ardhmen e Shqipërisë, por duhet të shpresojmë që kemi rritje të mëtejshme ekonomike që qofshim të gabuar, por Shqipëria të ecë sa më përpara. Dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, tu i dham fund emisionit ton Argument, do ndalemi në emisionet të tjera për argumentet të tjera. Natën e mirë.